Atëre, pra, për librin studimor, ne ftojmë në skenë zonjën Afrodita Unuzi dhe nën kryetarin e Akademisë së Shkencave, zotin Myzafer Korpkuti. Kënaqësinë të shpall emrin e fitusit, ai është profesor doktor Pëllum Gjufi. E ftojmë në skenë. Për arsye shëndetësore nuk ndodhet në Tiranë autor. Okej, gjithsesi ai ka televizor e përshëndesim me një duart rokitje të madhe. Profesor Myzaferi dhe unë po grindeshim pak më përpara, cili do të fliste për profesor Pëllumin, po me qenë se ka lab nga anë e ti, atër po e le fjallë profesor Myzaferit. Është kënaqësi që në radhën e artistëve, kryusve më të mirë, radhitet edhe vepra shekulli Voskopojës me autor profesor Pëllum Gjufin, e cila shquhet për një analizë të thellë shkencore, për përgjithësimin dhe konkluzionet historike dhe në tërsinë e vet përbën një vepër model të një historiani të ri me pikpamjet më të avancuara. Dhe është një nder edhe për Akademinë e Shkencave të Shqipërisë që kjo vepër e botuar nga Akademia radhitet në realizimet më të mira të krijuesve të këtij viti. Në emër të autorit, u falenderoj të gjithëve për nderin dhe pjesëmarrjen. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.